Depo, jem fabrikë që prodhojmë fasada, ngjyra e tjera. Kem bo një fabrikë simpatike, si më thonë. Kemi mrri me eksportu mirë, si vjetë kemi një rritje fort në eksport, rreth 60%. Këtu kem marrë pajisje të reja, janë dy linja të reja të bojnave, që janë nër ma të mëdha në Ballkan ndoshta, i bojmë ka 5000 litra në secilin ose ka 8 ton. Ky është një musafirioni programer i Bullgarisë. Our Prime Minister. Yes. Edhe sot që fati ke që ju me ardhë, sot jemi të e lëshu në punë. Po, shumë. Qillut koincidencë kjo, po si duket u përputh mirë edhe nështë kem fat me kom të marrë jemi. Standardin e prodhimit e kemi ngritë shumë. Unë i kom bo vetit një pyetje, pse evropian mujnë me konë ma të mirë se na? S'ka asnjë arsye nëse aditiv ti marrë të mirë, lanë të para të mira, na duhet me i konkuru absolutisht ata. Edhe si target e kom me konë në 2-3 prodhues ma të mirë në Evropë. Kemi mrri me hinë 5 në 4-5 ma cilësor, për cilësit materialit është fjala. Kështu absolutisht kjo është me vlerësimet që na i kanë bën Holland produkteve në shumë vena.